Si shtradita e kërkon kremtimi 111 vjetorit të pavarësis, nisi me ngritjen e flamurit në Vlorë. Në ceremoni ishin presidenti Bajram Begaj, kryeparlamentare Elindita Nikola dhe kryeministrat e Shqipërisë dhe Kosovës, Edi Rama dhe Albin Kurti. Pas ngritjes e flamurit, krerët e lartë të dy shteteve shqiptare vendosën kurora me lule në monumentin e pavarësisë. Dita e flamurit bashkoi në qytetin e pavarësisë edhe dy krerët e qeverive. Si para dhe pas ceremonisë, Edi Rama dhe Albin Kurti ishin bashkë për të përshëndetur me qytetarët. 111 vite më parë Shqipëria u shpall shteti pavarur dhe sovran. Me 28 nëntor 1912, Ismail Qemali njoftoi 6 fuqi të mëdha të kohës për vullnetin e popullit shqiptar për të qenë të pavarur. Ai u shpall për të gjitha trojet shqiptare dhe u përfaqësua në qeverinë e parë me kryetar Ismail Qemali.